Horoskopi ditor, data 13 qershor 2024. Ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenja zodiakale. Shenja e parë zodiakale që është dashi. Bëjeni zyrtare një marrëdhënie dashurie ose profesionale dhe mos u prezantoni më si një person i vetëm, por bashkoni forcat me dikë i cili ngacmon imagjinatën tuaj dhe së bashku mund të arrini lartësitë të cilat nuk i kishit të ndëruar më parë, dhe në këtë moment i jetës tuaj definitivisht dy mendje janë më mirë se një. Demi, kujdesi për veten duhet të jetë prioriteti juaj dhe kapini këtë mundësi për të përmirësuar jetën tuaj duke ushtruar sa më shumë fizikisht ose edhe për të përmirësuar ritualet tuaja të fjeturit, ndoshta do të jetë më mirë për të kujdesur për veten. Binjakët, kreativiteti, romanca, glamuri dhe fama do të jenë pranë jush, mjafton që ti kërkoni. Prioriteti juaj do të jetë vetëm karizma. Gafordhja, nëse po mendoni televizion në një zonë tjetër, është koha e durë për ta bërë këtë gjë. Do të gjeni promën perfekte dhe nëse nuk kishit munduar se mund të kushtoj pak, atëherë do të jetë në fitimin tuaj. Nëse familjarët nuk ka për të ndihmuar dot me të holla, mendoni të fitoni përmes një programi qeveritar. Luani, bëni një kurs avancues për subjektin që do të nxjerrë në pavlera dhe kreativitetin tuaj, dhe pse të afërmit do të kërkojnë që të përkushtojnë vetëm profesionet, atëherë do të jetë prioriteti për të ecur më shumë përpara. Virgjëresha, të ardhurat tuaja do të jenë rritje dhe nëse dëshironi të rrisni biznesin tuaj, do të jetë koha më e mirë për ta bërë këtë gjë. Kushtoni pak më shumë rëndësi udhëtimeve sepse janë një mundësi më shumë për të fituar. Peshorja, syt janë mbi ju dhe vendimet ju takojnë juve, kështu që kjo do të jetë një mundësi mrekullueshme për të patur një prezantim dhe keni një qasje energjike dhe optimiste për të shkëmbyer më shumë ide. Akrepi, ktheheni vëmendje tek bota juaj e brendshme, nëse një person privat i cili ka të vështirë të flasë për veten, së fundi do të zgjerojë dhe rrethin tuaj social shoqëror. Këtë mund ta bëjnë duke besuar më shumë tek ju. Shigjetari, një përpjekje bashkëpunimi po shkon shumë mirë dhe ju pëlqen që të keni më shumë kreativitet në ëndrat tuaja dhe për të kthyer ato në realitet, dikush ka një syfin në detajet të cilat do të jetë i dobishëm për ju. Bricjapi, keni punuar shumë fort dhe keni filluar të pagueni, nëse jeni në një rol udhëheqës në punë, duhet të pranoni dhe të keni më shumë aftësi në vendosjen e ndjesive personale. Ujori, marrja e një udhëtimi të largët do të jetë një mundësi e mirë për të ndryshuar dhe perspektivën tuaj. Në vend që të ndiheni të kufizuar nga rrethana, do të zbuloni mundësi tepër të madhe, opsione tepër të vlefshme. Ju njohim edhe me peshqit e 12 zodiakale. Keni një atraksion fizik të fuqishëm i cili mund të jetë i vështirë për t'u ignoruar. Nëse jeni single, do të jetë koha për të luajtur letrat mirë me dikë i cili është në pulsin tuaj të rajeve të zemrës të forta.